Sonja dhe zotrinë, ju uroj mirëseardhjen. Ju e keni kuptuar nga jeleku që un kam veshur për çfarë do të flasim, por jo vetëm për çfarë do të flasim, por edhe kë kemi të ftuar sot. Ka informacione që mund të ndërhyej sot në zonën e Unazës, do të ishte një gabim shumë i madh, urojmë të mos ndodh. Po për të folur për çfarë ndodh atje, përpos transmetimit të drejtpërdrejtë që ne i bëjmë protestës çdo ditë, kemi në studio zotin Gëzim Sadikaj. Mirë se u gjetëm, e ju gjeri rasin për t'ju falendëruar ju si gazetare edhe kanalin tuaj që ne është gjetë qënë ditë të para të fillimit të protestës tonë, që ishte një protest shumë e drejtë që doli edhe në pa me gjithë ato tjera që... Kusë kishë ndalë akoma informacionet e, po, e korupcionit. Po, saksisht. Edhe Lutfi Kastrati që është mësuar dhe një më me ekranin tonë, se është disa ta herë që vjen dhe përvajson banorët e Unazës. Mirë se erdhët. Sa dita i tanisi me juve, qëfar ndodhë, unë kam shumë merak të pyes, qëfar ndodhë për pos momentit kur fiken kamera, kur përkëmë ajo protesta? Tani, në momentin që mbyllën kamerat dhe shpërndan njerëzit, aty është ankthi më i madhë i atyre banorëve. Kjo qeveri, që në fillimet e para, që doli i mblodhi të gjitha ato drejtora që sot i kanë zjerë si lecka pa nevojshme, i mblodhi, rështoj aty bashkë me këtë kriminel kryehajnin Damian Gjiknuri, edhe tha, këtu tha jemi duke bo një plan për jetë 100 vjeqar. Edhe me thonë drejten, ju thashtë sa miqë vetë mi, thashtë, e kuptoni se këtu pasa një korupcion të malë, se këto s'kanë bo asë një vjeqar, asë 10 ditë një kilometr asfalt nuk e kanë shtu në qdo cepë Shqipëris, edhe pasa një plan të qindra vjeqar për ne, dhe duke qenë se ne kemi pas pasoja që në 2004, me këtë kryeministër që kemi tani, që ka zaptu karriken e kryeministri, a i deshit nga përçande, tha, një pjesë tha jonë zaptus, pjesa tjetër tha jonë me leta, do të damë shpërblenë si basë referensa se qarë thonë të ejtë. Dhe me qësharake janë edhe pa tjetër, se po hytëm të qëmime që t'ja përgjigje asaj të loket, mos t'a përfundoj i denë time, ashtë a i dëmë shpërblen 200 euro metrin 4 orë dyqanit, në i kohë që tani me qëmime në tregut, aty në atë zonë ashtë 4.000 euro. Imaginoj që në qarë qëmime është qësharake, mund dëmë shpërblen, por e kisha këtu, a i deshik nga përqande, a i tha, ju jeni zaptus, kurse ato që jo me leta do të damë shërblem, për të përqarë, njerëzit e kuptuar shumë mirë, edhe duke ditë edhe mentalitetin edhe këti kriministit, se që kur ishte kryetar bashkije, a i ka vepru me të njëtin standart, si që të gjerej edhe vetë, tha, unë tha, nuk pysta për ligjet e kushtetutës, tha, unë tha do vepruj, si që kanë vepru nga viti 2000 e këtej. Aty në atë zonë, se do zgjatën pak, aty në atë zonë janë 150 familje të hidrocentralit Firëzës, përmbytjes hidrocentralit Firëzës. Ju jeni një ndër to, apo janë? Edhe unë, edhe Lutfiu, edhe shumë si ne, unë e kam pas gjyshin tregtar, gjithë pronat e gjyshit i kam nui. Në një kohë që katra gjysh të këtyre që na thojnë shpellar, i kishim zjarrin mes shtëpis, gjyshi im edhe sërgjyshi im ka pas kulla. Paktën më asë sa kemi arrit për nëjë përcjell babalar tonë. Kështu që për gjithë këte diskriminimin e shqiptarve, për gjithë këte, se kjo puna dëmë shërbimit i decentralit fjesë vazhdojnë që me qeverisin e demokratve, që kishin shumë herë mundësi ne për të na regullu, nuk e bon atë punë. Sepse sot mund të e shumë mirë dikushi që por ato botën nuk e kam luftën unë aty, unë e kam të e drejta një populli, që mund të jipte, kush do jipte, do jipte Ridvan Bode, a i shkon gati shkoje fshesa, aty për të lepia ato koska që doja hedhin. Tjetër, erri problemi i Unazës Re për prishjet, tha nuk unë do i qenj leket për shkolla, spitale, për tjera gjitha. Edhe ne, deri diku, e kuptojmë të gjose, nuk pun paguish taksat kur kjenë nevoja emergjense. Tani ju lutem ju dhe qdo shqiptari që tani e ka morvesht,
ku shkojshin 18 milion euro? Ato 18 milion euro që dolin me atë firmen lotit parë, që nuk është vetëm lotit parë, është edhe i dytë Salilari, një lloj, është edhe i treti Victoria Invest, një lloj, ajo boni projektin në konflikt plot interesi që kërkoja dha drejtorit. Aty janë dallaverët e tyre. Unë doja të theksoja edhe këtë. Shikoni drejtorat zinxhirit që janë shkarkuar. Për çfarë u shkarkuan? U shkarkuan drejtori i arreshës. U shkarkuan i OST-s, aty ku vjedhin pronat tona, që vjedhin energjinë elektrike me tendrin e Serbisë. Po gjitha këto që kanë ndodhur në Shqipëri, që u shkarkuan gjithë qeveria, ishte hetimi amerikan. Ishte presidjonzia që paguhet nga departamenti amerikan i shtetit, të atje ku i kemi shpresa gjithë shqiptarët, që i tha, përveç se ky është me letra falso, tha që këtu andimu nga organet e shtetit shqiptar kjo firmë, DLE. Shikonim prapa kësaj firme, qëndron një oligark. Ati oligarkit fill sa doli kjo, i hoqen koncepcionit. Kështu që nuk ka ngel shqiptar pa kuptu se që po bëzë në nastre. Dhe ne imit përgaditëm, edhe me mandhon me 4.000 euro, 5.000 euro atë metrin e dyqanit, tani me traumën që kanë shkaktua aty të fëmijët, të banorët asaj zone nuk ka asilë e pagese. Aty të të prese vetëm lufta. Unë, përmenimin tim, sa e që kam folë, ju kam thonë banorëve, të kemi kujdes me policët halëgji, se një manë halë se ne ato. Ato kanë ca rroga mirane, me zonë bajnë familjet e tyre, por ne do të kemi me urdhrusit në momentin që jemi mundu në ato mënyra tona për t'ju tregu se këtu ju gjenë kjo punë. Pastaj të shtia jonë, ne o do bëmi viktima, o do bëjmë viktima. Se ne po presim të nadhunojnë. Kjo shumë rëndë të kësaj dëgjonë, Kastrati. Ashtë ne është dita 87 e grevës, protestës, e cila nuk është më protestë, se ka përshkallëzu, si që keni vërë edhe në transmitimet dhe për drejta, banorët vinë dhe me huj, me mjetë e tjera. Kjo, jo për tërgu forcen, po disa herë jena provoku nga njërës të për ne të futur nga policia për, na, për plas me qytetarët. Dhe ka ko që qytetarët kanë dalë me huj, dhe nuk afrohen dhe që kanë dalë policia dhe merë masat dhe për të shmangë konflikte. Dhe rrështoj pak mas protestat. Para dy nëpsh, një godë 17 vjeqare, u dërgua në urgjens dhe mjekët spitali thanë që kjo është traumatizuar, është stresuar dhe nga stresi ka psu dhe këte, për nuk është vetëm e goca. Kjo një zonë tjetër paralizë faciale, ka plot tjerë kalamaj gra moshuar që e projetojnë më shumë angë kur ta mendojnë që për kush është shtëpia. Ne kena 2-3 ditë që po i presim, sepse kështu na thanë që do vinë, dhe ne, banorët do nazë e sërë duke di që pëmbrojmë një drejtë tonën, pronën, që kena të mbrojtë edhe me kushtetut, duke di që projekti është abuziv, korruptiv, në kurriz të banorëve do nazë e sërë, janë të pregaditur, janë të motivuar për të mbrojtë edhe të pronën. Êshtë paracaktuar, sot Partia Demokratike, kush do të fitoj? Unë dërgoj që nuk kemi akoma një firmë që ka fituar, për asaj pjesë duhet me shiritin zonë krimi. Për sa i takon asaj pjesë, unë kam eksperiencë për tendra, për derisa nuk ka konkurencë dhe tendrat mirën me vlera maksimale, si që tha një ekspert me 2900 djetra, është ullë nga vlera e lotit parë me 18 milion euro, kjo është, prokuroria duhet kishte vepru me njëherë pa ardhë, pa dalë banorët në protest, qëfar bëhet me këto lloj tendrash që merren me vlera në kokë nga një projekt që s'kishte as ishte i përgatitur nga një privat dhe e marrin shabllon ato e hedhin nga dhe dam shpërblejn duan janë ju japin firmave në kokë tendrin që këtu është abuziv. Ndërko që kanë dohë, që asja institucionale kanë, vinë, dokumente, shkresa? Kanë ardhë, vazhdojnë, vinë nga i këmëtëja nga Inuku, vinë shkresa, qëruar bashkë me gjoba 5 milion që prish urbanesat, përveç sa në qose, prish e pisë në qose, të ta prishim ne, të do nga paguash ne edhe 5 milion lek gjobë, sepse ne po hargjojmë karburante, fuqi pontore, etjere, etjere.
këto janë presione që banorët unazës së re nuk i hajnë. Mas protestave, ankthi më i madh i banorëve është frika për, jo frika, për në kuptimin se kë mund të arrestojnë sonte. Sepse këto veprojnë natën. Policia, mas protestës, shkojnë të interesu ku rrin filani, ku ka shpinë, ku ka... Po, me që akuzë i marrin në policitë? Thjesht, kjo është thjesht për të na bë presion, për të friksu banorët unazës së re. Por e kanë provu, kanë bërë disa arrestime, disa ndalime dhe... Banorët nuk janë friksu. E pam edhe me të arrestuarin e fundit, Doçin, që po. Protestuat edhe për para komisariatit nr. 2, e liruan, por nuk morën vesh për te i pastaj, pse? E kishin ndaluar... Po, Doçin e akuzonin gjëra për ndërtim paleje, dhe ja kanë qytë Doçin në prokurori. Po, a i s'kisht të bazë ndërtim paleje... Po, pa tjetër. Po, pa tjetër, pra na ja për në gjithë. Referuar logikës të tjekur nga komisariatit 2. Dhe... Kur pa në presionin e banorëve, do të dilun të alirojnë. Këto në e bëjnë thjesht për të na shantazhu, për të na bëjnë presion, për të friksu banorët, për ato, si që keni pa dhe ju, nuk kanë frikë ma. Sepse është investim i disa viteve, 20-30 viteve, dhe nuk mund të rëzdojmë jasë për 100 vit, asë për 1000 vit. Ne aty do jemi deri në anullimin e projektit, dhe deri në gjetjen e gjuhës me qytetarët. Ne, sepse ne e na faktorë, në unazën e re, e kena gjithë shkurre, është kjo që është, e do nga matë mirë, ne e nga të parë që nga intereson që të zhvillohet zona, por, jënë kurizin tonë. Ne, jena faktorat të duhet të blanë shpërblehemi. Madje ju, zotis Adika, ju dhe gjithë të tjerët që merë një fjallën në protestën e unazës, citon i erpasere që aty mund të ndërtojnë edhe palate, pra prishën në benesatuaja që nesër oligarkët të ndërtojnë. Po, palate, keni dhe rastin e zjatimit bulevardit që devijohet lana për të favorizuar një person caktuar pranë eksponentëve të rëndësishëm të Partisë Socialiste. Po, e drejtë kjo që edhe falenderoj për këtë që më nxorrë sepse jemi shumë të kemi ngarkuar, shumë të nga informacionet që kemi marrë. Fal opozitës shqiptare, një herë në radhë parë që gjej rastin ta falenderoj. Si Partinë Demokratike, si Lëvizjen Socialiste për Integrim, që na janë gjithë pranë me gjithë këto ekspertë të tyre për të nxjerrë palarat të tyre. Tani, unë nuk do mersha fare me atë njeri që je quajnë Edmond Bego, a ka bo burg, a s'ka bo burg, kush dojë për i nesh, mund të bëje burg, është të drejtë gjithë si cili të asje dhe jetën ashtu si që të ndërton, por një gjo, du të kësoj këtu, që të mështetet kryetari i grupit parlamentar të PS-s e të boje 100 udhëtime sa ka bo me këtë njeri që është inkriminum në krim, në trafik droge edhe merët me pastrim parash me ndërtim palatesh në unazën e re dhe ka deviju lumin na lana që në saj që prap du të falenderojmë Partinë Demokratike Zonja Tabaku doli edhe bashkë me Zotin Gazmend Bardhi dolen dhe e thanë edhe skemen se si kanë deviju lumin në lanat për t'ja vërë... Të komplet planin të regulluës e Tiranës. Për t'a vënë aty. Edhe tjetër ishte ashiqare për të favorizu një biznesmen që janë ortak. Nuk është puna sa ai kanë gjelë për ato lekë. Po e kanë dytërum, si që kanë morë një oligark që umbanë të më tepër nga djata për të mbyllë gojen opozites, por kjo nuk qëndroj. Ne morëm unë personalisht kam pas takim edhe me kryetarin e opozitës, edhe me zonjen Monika Krymavi, dhe na kanë dhënë garancit plot se këtu nuk do lëvizë as i gjo. Se këto që bojnë, nxjerrin tash e theme, sikur ky Victoria Invest është i djatë, ai plotit par është i djatë, nuk kanë rënë si fare. Kush bën krim, kush ke ligjin, është i paraprakt para ligjit. Por ne, në unastre, ne panorë të unastre, kemi një problem. Këtu nuk ka përgori, këtu nuk funksionon shteti. Shteti janë bon mix kriminellat, më oligark, thjesht për të vjetë poplin. Poplin që tani nuk dinë se nga të janë baj, hajde ikin. Unë kam qenë në emigracion, kam një 10 vjetë në emigracion, bashkë me vlezit, kemi ndërtu jetën në Tiran, edhe këtu do ndërtojmë, dhe këtu do vazhdojmë, edhe gjitha do banorët u nasë sere, kanë morë një vendim shumë të madhë, do vdesin aty për pronën e tyre. Ne nuk e kemi sos me dalë mu
mu punësuna për parcelat e Ashashit, asë me hypë gomonave për të bërë trafik droge, ne kemi durët e pasave, ndërgjegjen e pasave që t'i rrisim kalamajt, t'i shkollojmë kalamajt tanë, me dje se t'i mësojmë punën e ndeshme. Që këtu në Shqipëri është shumë e vështirë, po një standard do vehet. Dhe këtu, kjo qeveri, me këtë rritëm që po shkon, si që boni me protestën e studentat, si që boni me teatrin kombëtar, se edhe aty nuk është çështje, çështje godine, aty ja çështje për 10 pronën në tokën, se aty ka vlerë toka, si që po bojnë të ne. Edhe aty kull për flitet, kështu që? E, po vidhe për të bërë kull teatr, për të justifiku prishjen e teatrit, në ndërtimin e 6 kullave, atë që do zaptohet toka shtetit, do kaloj në këtyre oligarkëve. Pra ne këtu jonë shumë çështje, po ne në Unazën e Re jemi të vendosur ma shumë se kur. Edi Rama e di shumë mirë, edhe pra ne nuk e zengoj. Ja kam thonë me qindra herë para kamrave tuja dhe televizioneve tjera, që jonë për të falenderu për ata që kanë bërë në Unazën e Re, po duke përjashtu vetëm dy kanale oligarkësht, mjeranësht, neveritëshen, si që janë Top Channel dhe televizioni Klan, që neveri në atyre banorve, gjithë shqiptarve, sepse gazetari duhet jetë aty të i pambrojturi. Gazetari duhet jetë të i pambrojturi, para që se realitetin ashtu si që është, nuk ka nevoj pushteti për njimin e gazetarit, po do kërkoja njimin e gazetarit një pushtet, kur ka bo diqka të mirë për të krenu në botë. Qëtë mirë po në të për të krenu në botë? Dhe Independent doli, gazeta më e madhe britanike, doli tha, Shqipëria është, tha, Kolumbia e Evropës. Ashtë i qarë. Narkoshtet. Tani, ne i shovim qdo ditë, emigracioni, njerëzit i ikim në azil në Gjermani, kryeministri pa përgjegjshëm shkon duke shik pikturat e veta, duke bom ato zgaravinat e veta, nuk shkon me taku një emigrant aty në azil, në Kalajs, aty ku presin, me ik në Angli, në gjitha ndej, jo me mira shqiptar që po ikin, që atë thot, bën show me studentet, për një përqa, ekselenta atë vinë punë, pa të që kanë qenë ekselent, ku janë, ekselenta i ka fut në punë, e di ku i ka fut në punë, shushunja atje për me të sulmu në internet, në Facebook, aty i ke punësum që pagun me taksa tona. Pse kjo është shteti. Këtu nuk po bëhet shtet. Dhe mentalitet që i kërkojnë poplin ngrit. Jo për poplin ngrit, por poplin e ka kriju një strukturë mentaliteti që në kohën e otomanëve. Po të jemi historisë, erdi diktatura, ju mori frymen, atyre që ishin përnar, jo si oligarkë të sotëshin, që e zenata fukara e ngrijet në gjesë me miliarda, si që është Arben Ameta, një hajdut në qizme, që dela dje edhe më tërgon mu se arritjet e kësaj qeverie, por këto s'kanë personalitet për vete, a i ministra me lapsit ju tha do ju heqi, nuk pat guzimin një ministrë dalë, o rëzotri, mund të më heqi. Më e një mendim, kush është taj që hiqen nga puna s'kërkon logari? Po jonë për lirë, jonë hajduta, kanë pas vetëm për dvjetë. Po i hoqi për pun të shkëllqyra në krye të tiga stereve për kapsa. A mjafton fakti që u thirë drejtoria Rëshës në prokurori, që u shkarkua nga detyra i dhe shumë drejtor të tjerë, që u shkarkua dhe ministri madje, Gjiknuri në këtë rast? Këto dhe për një janë që sharake. Afrim qendrën nga drejtor, kalon zërën drejtor. Kjo është, ajë du t'ishtë prapahekurave. Jo sot, po du t'ishtë muri që du t'ishtë prapahekurave. Dhe sonja që zë pëndëson, nga një ministri në drejtorin tjetër? Po, Damian Gjiknuri, glirës shkarkohet për Unazën e Re dhe për tendra tjere korruptiv, ndërko nga kryeministri glirësohet. Prokuroria flejë gjumë. Pra ndaj është votuaj e prokuroria në tymin që bënë në parlament me votat vetëm mazhorancës për t'i shërbyjë kësaj mazhorancës. Për t'i 26 vjeqarë është në kërkim. Kja është qesharake, 26 vjeqarë t'i bimë qafkot. 26 vjeqarë, ma më Armenia në gjitha dokumentacion nuk ka mundësit këtë jetë firë në punë. Sepse i kanë bëhë gjithë të nga Azeri Amerikës janë vjeqarë. Firma dhe Albania, para se të regjistrohej në qekëre, kishte fillu pajisën me licencë. Dhe këto e në bëtë gjitha në drejtimin, në mirë administrimin e Damian Gjiknuri. Afrim Qendro është zbatus i urdhrave Damian Gjiknuri.
Dhe më janë gjiknuri gjithë. Ma mjetë kur është temeluar kompania, rastis pikërisht me datën kur gjiknuri shkohë. Ka që në Amerikë, nuk ka rastia. E fa dhe Zotit Basha. Nuk është rastia, jo. Dhe gjitha këto veprime, se janë kanë shumë veprime, janë bënë me DNA të kryeministrit. Nuk ka shqiptarë që nuk e beson këta që këta janë bënë me DNA të kryeministrit. Dhe sot mba Danieli, një student 18 vjeçar pra pa hekurave, pa asnjë lloj prove, asnjë lloj akuze, ndërkohë që Damian Gjiknuri, afrim qendro, dhe ka shumë tjerë, po përmenim këto që janë direkt me unazën re, drejtori OSHE-s, shumë drejtori tjerë, duhet ishin prapa hekurave. Unaza re duhet shtojnë një diçka, unaza re që kur kanë heqë pëmën, sinjalistikën, sot dhe ke burimi maj madhi aksidenteve në Tiranë. Në Tiranë, nuk ka rrugë tjetër që ndodhe në shumë aksidente, sa ndodhe në unazën e re. Një banor vdiqë, para 10 ditësh, si shkak i aksidentit që ndodhe në unazën e re. Gjdo ditë ka aksidente. Po, hankoj njerëzit edhe në emisionin e mëgjesit që kemi në edhe për vjedje, pra është bërë gati e frikshme të dalësh natën në rrugë në unazën e re. Po, aty në unazën e re është kthy terri, sikur të ishim në luftën e dytë botërore, nuk ka ndonjë ndriçimi. A dhe semafor ti ndërprem, u detyruan pastaj i kanë bërë vetëm thjesht si semafor. Por aty rrëzohen ato betonat që kanë bërë aty dhe shoferi nuk ka mundësi të manovrojë. A ka lëvizje kastrati këto firma të vinë, shikoni lëvizje punëtor. Ja, nuk ka lëvizje, programi numër 1 aty është prishet. Para se të fillojnë punën firma, dhe prishin kanë për ta bërë struktura shtetërore. Por përballë qytetarëve, përballë rezistencës. Me bashkin, keni komunikim sa dikaj, përposa ti momentit që desha ta kapnit tek njësia 11, po ju shpëtoj. Njësia 14. 14. Të flasësh për bashkin, është nuk e di ku ta gje, atë qeshi apo të qaj. Një njëri i pa përgjeqëm, një dhemje që s'ka gjetë vend pa u kacaverë, mutan, hidhe nga dushe, e velin, ai të shpërndat, nuk të rrit, të shpërndat, hajdut, i marum, shikni lehet e ndërtimit që ka dhonë në Tiranë, që e shovim çdo ditë. Aty në zonën tonë, po flasë për unazën e brendshme, të unazare, nuk ka një investim për 28 vjetëve, një gur nuk ashtë hedhë nga bashkia. Një gur. Edhe delaj, dhe na thot shpellarë. Po unë e kisha ata ku të tërgova për se njëriu, po që se lavdërën vetëm, si që lavdërën to me roba firmato, me qanda edhe me veshë, me makina, duke na virë ne, kjo tërgoni një randës. Se shumë bukur e tha ta punën e letrave, si pat mund si t'i lonë këto kash pa kopsit letrat, por e kanë sigur të, prokurorinë e kanë vetër, gjukacin e kanë... Po nuk ishin shenjuar shtëpit me kryq, ndërkohë që nuk ishte miratuar akoma planin. Plani miratohej ditë javë më pas. Po, faleminderit edhe këtë. Ishte paralajmëruar me kryqin e kuq. Edhe këtë që ma kujtove. Këto i kishin çdo gjë vetë, duke qenë se nuk ka problemi se duhet ta theksoj këtë gjë. Nuk ka problemi se nuk ka zgjidhje në nastre. Në nastre ka shumë zgjidhje. Edhe një prej zgjidhjeve që i lëvërdis edhe shtetit, kur flasim për shtet, i lëvërdis shtetit, edhe neve është vlerësohet prona me çmimin e tregut dhe me zhvillimin e tregut të asaj zone, janë firmat e ndërtimit. Si që u bën kohën e Partisë Demokratike, se nuk po i hymne për politikë, po ka pas një ligjë shumë ma solidar se sa këto që i mahen si të majtë për të përka stresat nevoj, por janë fashista, asi tjeri, as njeri nuk e ka bo këtë pun të shqiptarë të që po bojnë këto. Këto hoqen me një VKM, anullun ligji, se në kone e Berishës ishte legalizim, urbanizim. Këto ndryshuten. E ndryshuten me një gjoqi duke dhunu. Se kjo është mënyra. Qo firmat e ndryshimit, si që është bo andej, edhe ai që ka pas probleme me token që i ka dalë pronar, ka rënë dhe akord. 17% ka marrë kjo që ka pas ndërtimin, 13% ka marrë raj, sot ke gjithë ato në komunë në kashatë që e rrëmë. Në shkua të ajo pjesa e VKM-së pra që mjafton të ishën proces legalizimi dhe dëmë shpërblehej. Pa tjetër. Dëmë shpërblehej në qytetarë. Pa tjetër. Ai shikoj, shikoj për ti, du dalë të thelbi i kësaj, pse bon këtë punë e Dirama. E Dirama e bon këtë punë për të dhunu. Ai është i knaqem kur dhunon, që mos ngrej kukën asë një para drejtës vetë.
të friksohet, mos kërkoj drejta. Edhe tut, ai e din. Ai e din se kur ha mëngjesin un, ai e din se ç'a do veshi un, ai din gjitha. Kështu që në nosen e re, do i bëja thirrje nga kamra juaj. Nuk ka pa gjotë të parlamenti në qovë se sjellë forca speciale në nazën e re që ka për t'i ndonë. Te parlamenti nuk ka pa asi gjotë. Parlamenti akon show e Edi Rams. Ne si mi kon dhunus policisë të mund kanë thirë edhe në komisariate, edhe në përgëri kam shku, nuk ka rguzu me nëzirë një foto aty që unë kam pas përdor dhunë dhe policisë. Po për Danielin, ka foto dhe pamje që vërtetojnë se ka qëna i kapsola e hedhur nga Danieli që e ka dëmtuar oficerën Danielin, e policisë? Danielin nuk e di Danielin, po Danielin era parë që e njofta, njofta që e arrestuten. Danielin nuk ka qenë aktiv, Danielin ka qenë student, dhe Danielin mund vjen shumë ke se është një në cancë i shkëllqyshem dhe gjete në rastin për të bo një kurban Danielin. Ajo është pa përgjeshmëri e totale e shtetit. E dini se policia shtetit drejtohet nga drejtora që kanë dosje. Ne i kemi, ne të nësre, jemi interesu për gjithë ato që nga kanë dhunu, ne kemi nëzjetë dosje, falë opozites, ekspertve që janë në punë, nga kanë pun për shdo e emër dosje, ai që nga ka dhunu. I kemi gati. Në një ditë që do ketë shtetë ligjor, të gjithë të shkojnë para ligjit. Se unë nuk kam frikë, unë kam frikë nga seda deri im që am adonitë mundësia për të mbajtë të lafe që i them që kur t'vinë të shtia ime o të më vrasin o të lonë kokën aty që të bëhet mësim kjo punë nuk mund t'ja ndryshesh jetën tim mbas 28 vjetëve mund dhe djerës t'ja marrësh ata e boni në Verhoxha në 26 së mund t'a bojë kë po mund t'u shti gjithë mbesat kanë ardhë të në Verhoxha kush është aje Belinda Baluku ajo që i erdi ministrë, kush është kjo qato, mbesa e lampi gëtë priftit, kush janë të tje që janë ministra, janë bo gjithë, kush është ministri Cakaj që në i boni e ti kërkojnë falje Kosovës, ne, kush është ministri Cakaj, bashkëton me vajzën e Grus Edi Rams, këta janë su me orgjim, këta, po që e se i durën popli, unë nëzare ka morë i vendim, se po dalë prapë aty ku kishin, unë nëzare ka morë i vendim, i gjallë nuk do ngjelet njeri, ai do prishe një shtëpi, prap ai personi i asaj shtëpie do dalë për të mbrojtur të tjerat, aty pa viktima nuk do prishe. Urojmë të mos ketë ndërhyrje atëherë të strati. Ne nuk dëshirojmë këtë ndërhyrje, por jena të detyruar të mbrojmë pronat tona. Nuk ka asnjë rrugë tjetër. Ju për post mbrojtjes së banesave tuaja, se në fillim kjo ishte kauza, pra të mbroni banesat tuaja. Tani ju përvajtësoni çdo qytetar shqiptar, çdo taksapagus shqiptar aty. Ju përvajtësoni mua dhe çdo qytetar tjetër, sepse ato 40 milion euro janë të gjithë shqiptarëve. Duke qenë që është kohë gjatë e protestës, edhe kërkesat tona, siç e keni vurë, kanë ndryshuar. Fillimisht ishim jo, ne them për ta kuptuar teleshikuesit këtë, nuk po prandaj po them. Por fillimisht ne duke më dalë në pak po që dalë në mëmonë, ishim për damë shpërblimin e qytetarëve me shpimin e tregut, edhe në të bëhat rruga. Në interesin tonë ishte, në të bëhat rruga. Ndërko, u vërtetu që dhe Albania ishte një firmë offshore, dhe projekti Unazës Sre kishte projekt korruptiv, e tha disa herë presidenti, projekti devijimit... Po, projekti devijimit Lumit Lana, si që dhanë mediat, një projekt korruptiv për të favorizuar një biznesmen, dhe për shfaros 220 familje. Dhe gjitha këto kështi, dhe kërkesa tonë ndryshuan. Ne nuk kërkojmë më dëmë shpërdime, ne kërkojmë anullim projekti. Ashtë Shqip, ja themi gjithë ditë, nuk kena nevoj më për dëmë shpërdime. Dëmë shpërdime, kur të bëhat një projekt, bashkëpunim me qytetarët, me faktor që jenë qytetarët atje, me ndërtim pallatës, let rruga, për 100 vite, për 200 vite. I kena bërë para 10 ditë që një peticion presidentit. I bëjë thirë në vëjët jush që të në këthej një përgjigje. Të përdorë autoritetin e ti, se është edhe kryetari i Këshillit Lartë Drejtësisë, tek prokuroria, ku ta ketë mundësinë ai, me në mënyrë legjitime, t'ju kërkoj atyre anullimin e këtij projekti dhe mos na bëjnë, mos na përplasin me forcat e policisë, me inukun i këmëtën. Ne nuk dëshirojmë, por jena të detyruar. Ju kena bëhë thirë dhe familjarëve, po ja përsërisim. Aty, banorët janë të vendosur për ti mbrojt të prona. E dim që kena përbalë një shtetë, nuk është që se dim, se ne dhe që të jetojmë. Mirë po,
duke qenë që jena në drejtën tonë, në drejtën e Zotit, në ato shtëpi, do t'i mbrojmë. Le të ketë përplasje, le të ketë larkë qofë dhe gjak derdhe, nuk kena ku shkojmë. Ju bëjmë thirrje, kanë dhirë ministrja e energjetikës, gjitha të anullim dhe projektesh, dhe nuk anullon projektin që është mëj përfolur i të tre mëjtë. Edhe të ato anullime dhe janë të diskutushme, Zoti Kastrati, ato, se doli opozita me fakte dhe tha që vazhdojnë punimet këtu, vazhdojnë punimet atje. Ato anullime ne e dim se ndodhin, sepse ajo Zoja ta kripte ato projekte i dërcentralë, është gjitha ato, ajo Zoja kërkon isën e veta e dhjetë. Po dal njërë mas parve primi ma i moral që mdo ishte e jasaj, të anullon të projekte në nëzë se afrim qendrën, mos ma vendë mua të në ndëritor, por afrim qendrën të vendë në dispozicion drejtsis, që ajo zotnia du tjetë prapa hekuarve. Aja ka provu se ka qenë edhe herë tjera kurbani Edi Ramës, por edhe kse rrave, duke qenë se ka zbatu urdhra verbale, të e prorve të ti, ajo du tjetë prapa hekuarve. Duhet zbërtheje, ajo 26 vjeqari, edhe po ta kapin nesër, ajo nuk ka të dhe informacione, se që ajo nuk dim se qëka ka ndodhur, se që ajo vetëm ka qenë figurant. Dhe mos në dalë e kryeministrit të bëj atë pa ditërin që kush ka ndodhë asë një gjanë, sepse këto veprime nuk është që ka ndodhë dikush me letra falso, por këto veprime janë bënë që në zyrat e shtetit, në zyrat e shtetit, dhe është falsifiku në emër të shtetit dhe Amerikanit. Nuk është falsifiku. Atje hetimet merën seriosisht, nuk kanë një PPP në kryet prokurorisë të përgjithshme. Bravo. Të përkoshme. Do na duhet të bëjmë pak durim, të presim. Solidariteti është goxha i madh. Ne kena vu shërbim në mazën e, shërbim roje. Ja bëm të thonë. Deri këtu ka arritur, po, normal, se mos na gjenë pa përgatitur, mos na gjenë befasi. Deri këtu është stresi arti Kastratit. Janë disa pika që ne i vërtojmë natën, se qëfar mund organizohet kjo polici. Ne kena vu shërbime sepse dona mi mbrojt, jena bendosur, jo kena premtu dhe të da mbajnë kjallën. Ka njerëz që thotu s'kam ku shkojtën. Ma mirë le të jemi vdekur edhe le të bëhë që atë bëhë me familjen ti nëse sa të vdes në kam i gjallë. Së vë një vdekur janë, shkojtë atë shtëpit që ofrën Zoti Veli ato që jatë. Gjithë të vjeqare, të psikologjikë të Kastrati do të kërkoni të më shpërblejt një ditë se ka fundë rrbasha gjërësish për këtë të unë dhe ju kërkoja që sot e kam kërku edhe në protest mjekve, psikologve, kush do që ka mundësi të vi dhe të ndihmoj banorët e Nazareth, sepse ka thash shumë, sidomos fëmijë të traumatizuar. Sepse siç e keni vënë në protest, ka fëmijë nga 2 vjeç e deri në 15 vjeç. Kanë rrëmbyer dhe fjalën ndonjëherë. Normal na kujtojnë edhe çfarë më thon fëmijët, sepse janë shumë të traumatizuar, është po rritet një brez, domethënë këto 3 muaj së me ndonë askus për shkollën, si do me ndoje për shkollën, kur do dalje që nuk ashtë nese, s'ka për fisë. Kur në shtëpi gjatë gjithë kohës, është bërë shqecim për fëmijet, për të moshuarit, për të moshuarit, ka nga të moshuarit, më mirë mos të kësha pak të ditë, që po vjenë sot në nazën e, në tisha e vdekur dhe ishte më mirë për mu, se sa të shofë fëmijet dhe fëmijet vetëmi në rrugën e madhe, kanë punu një jetë tanë, kur bek, me biznese, me çdo lloj gjaje, për t'i mbrojtë të prona, për t'i ndërtu të prona, dhe nuk do të rrishen për t'i alan as Edi Ramës, as kujt, sepse aty abuzohet, është projekt korruptiv, është abuziv, anullohet projekti, nuk ka asë një loj alternative, du t'kishtë projekt alternativ, mundësi ka sa dush, rruga ashtë, nuk është që është bloku Tirana, nuk bloku trafiko. Janë dhe 2 kilometra janë Kastrati dhe gjitha mundësit dhe në gjithë nazën e madhe nuk mund bëhen 2 kilometra. Ne poshojm rrugë të tjera ku po zgjerohen trotuaret, ku po vendosen korsi bicikletash, ndërkohë që trafiku është bërë në Tiranë i papërballueshëm. Dhe na qen kanë ato 2 kilometra zgjidhje për trafikun e Tiranës. Ne do të kujtoj një rrugën e kombinatit. Është bërë për turp. Ka qenë një rrugë normale, kalohej 2 kalime, kishte edhe një vend parkim ndoshta për një shërbim emergjence. Po ta vesh re sot, e kanë ngushtuar rrugën, e kanë bën dhe kanë kriju trafik. Shiko rrugën e Dibrës si bëhet kalvari i makinave. Rruga Dibrës kanë bën të gjithë kursi bicikletash dhe e kanë ngushtuar rrugën. Dhe s'ka kursi emergjence. As i lesë s'ka kursi emergjence, por vetëm një makinë vajti një ardhje në
kryqëzimin më të madh të Tiranës. Statika, për të përfunduar, solidariteti ka qenë i madh. Ne kemi parë që kanë mbështetur artistë, protestuesit e teatrit, studentë, erdhën edhe përfaqësuesit e diasporës, intelektual të ndryshëm. Pjesa tjetër që qëndron më e tkurur, më e tërhequr, që nuk e kupton akoma që ju po protestoni edhe për ato. A keni një mesazh për ato? Unë kisha një mesazh për ato, sepse do më kujtoj bisedën një miku tim, kur po protestoshin ato të Sharzës, erdhën këmë për në Tiranë. Edhe shkon ti miku im që ka biznes për t'ju dërgu për të hangër suvlaqe që erdhën. Edhe gjenë aty vajzën e gjagjajt ti që u bënd të propagandë që t'linin protestën, edhe kjo jeton dhe në të fshatë, t'linin protestën se doj rrugulloj e ministria, doj sistemoj, doj ashtu. Edhe më tha një fjalë, tharë. Moj gocë e gjagjajt, ta i thashë, por ti sa rogë merë, 500.000 lekë, po sa vjetë duhet për të rregullu një shtëpi atje që po të prishet? Tani u dojë bëjë thirje, matematika është lëndë eksakte, nuk të le me amelsu. Bani logaritë tuja, në qovë se ju delë logaria, që të rini të rëptu, ka shi një rogë që men një afrëm i ujë, dhe të shkelen të drejta tuja vazhdimisht, atë pranonja, por do jeni të shumë tullur për balë një shoqërije që i po glonë nga padrejtësia që i po i bënë të pushtet. E një tjere kisha një thirje për ambasadat e huja. Kryesisht tempullin e demokracisë, ambasadës amerikane, që i rastin për ta falendru departamentin e shtetit amerikan, sepse që me atë që nuk po zëvendëson ambasadorin ja ka dërgu mesajin këti zotëris. Por të vejnë jetin, t'ju refuzojnë vizat këtyre palaqëve, këtyre hajdudëve që nuk lartë gjopë a vjetë Shqipëri. Dojtë bëja firje ambasadës mbërtërisë bashkume, të vijen në nazën e re, të shikoj ato të shkelit drejta njërit që bëhen dhe pëmbushet Anglia me emigrant. Të njëtën thirje kisha për ambasadën Gjermane, të vijnë të shikojnë atë që pëndodhë në nazën e re. Edhe për ambasadën Greke, që me qenë se kemi vend fëqin, se ne nuk kemi, ne nga ka punësu gjitha të njerës atje, të kërkoj drejtat, si që kërkoj për ato që i qenë si minoritar atje në një marë, por kishin plotësisht drejt, sepse pëmbronin pronat e tyre, të jetë në krahun tonë dhe të janullojnë hyrjet këtyre pushtetarve të korruptum në shtetin e tyre. Dhe nuk është rastësi që SBA, Britania e Madhe, Gjermani, Greqi, gjithë këto vende që ju kemi cituar, më lartë, prestigjozët e tyre kam shkruajtur për Shqipërinë, kështu që ja ku vjen përgjigja. Ndoshta i keni shumë pranë edhe pse nuk duken ato gjithmonë. Vetëm kryeministri nuk është. Apeli i fundit Kastrati për sot? Ju bëj një mësparë për banorët e Nazës së Re dhe për gjithë banorët që kërcënohen nga kjo qeveri. Atje ku nuk janë bërë legalizimet, projekti këtyre është ti dëbojnë qytetarët e Shqipërisë, qytetarët e Tiranës nga Tirana. Kjo është dëbim që ndodhin natën e nëntën nga Serbia dhe Kosovare. Që një shteti papërgjeshëm të prish shpinë dhe të nxjerrë rrugë të madhe dhe nuk i intereson çfarë do bash ti, kjo është as pak normale. Premton dy vite qera dhe kash. Po, ajo nuk është qera, është bonus qeraje. Se nuk është qera plot, është 69.000 lekë vjetra. Dhe ku mund të jetoj unë me gjatë, ku ka shtëpi në Tiranë me 69.000 lekë vjetra. Ne na ka bën një nder të madhe me ato çmimet e referencave që kanë dhier, për ato që kanë dokumenta. Çmime çesharake 200 euro, 1 metër katër. Çdo ato të bashkohen me juve. Po, normal, sepse do po të kishte ndjer në çmim tregu, normal ai tjetër do ta pranon, do thotë unë po marr të lekë dhe po bëj një gjë tjetër. Dhe ka vlerësuar 1 metër katër orë lokal 200 euro. Ku në krahun maton është 3.500 dhe 4.000 euro. Apeli ka stani të lutem. Sa më shumë qytetar, sa më shumë banor në protest, sa më të përgatitur për të mbrojt shtëpit tona. Mos i në nëndërsoni thirrjet që do vinë nga banorët dhe nëzësa, nga gjithë se cili, tashmë e në bosi një familje. Mirë po, është shumë rëndësish me pjesëmarja gjithëve, me gra, me fmi,
me të moshuar, me kush ka mundësi, me tafër, me gjithë, që ta mbrojmë unazën e re, të dalim për zotë unazën e re, ta mbrojmë fjallën që u këna dhënë këtyre zotërive që ne të ta mbrojmë unazën e re. Nuk ka zgjidhje në unazën e re pa bashkëpunim me banorët e unazën e re. Lutfi Kastrati, Gëzim Sadika, ju falenderoj shumë për prezencën në studio. Ne do të shihemi natyrisht në ekrani. Protesta në orën 17 apo 18 tani? 17. Edhe një gjë, falenderojm shumë edhe shija kolegëve, edhe të gjitha media që na kanë mbështetur. Falenderoj. Kan pasqyruar atë protestën ton, doan mshi çdo ditë, edhe ditët e vitit të ri, doan na kanë mbështetur dhe ju falenderojm shumë që na jepni mundësinë të shprehim ato që shqetësime që ka sot Unaza e banorët e Unazës. Unë do ta mbyllja me një thënie që e kam dëgjuar çdo ditë tek Juve, sot e kam unë, nesër mund ta keni Juve, po duhet kuptojmë që ky realitet tek Unaza e Re nuk është një çështje lokale. Pra, kur them sot e kam unë, nesër do e keni ju, bëhet fjalë për banesën time, po kur flasim për një projekt korruptiv, kur janë lojë 40 milionë euro janë të gjithë shqiptarëve. Duhet protestohet nga Vernoshin Konispol, janë 40 milion euro që do të kishin shkuar për shërbime të tjera publike, spitale, arsimi, me qënë se këto i kemi më emergjentet. Ju falenderoj zotrin për praninë në studio. Faleminderit dhe ju zonja dhe zotrin për vëmendjen e kushtuar.